Veprimi tjetër i pëlqyer, apo suneti tjetër i pëlqyer është sunetia e fëmijës. Filli i sunetisë është tek Ibrahimi alayhi salatu wassalam, i cili me dorën e tij i bëri sunet fëmijët e tij. Pejgamberi alayhi salatu wassalam me lindjen e nipërve të tij në ditën e 7, Hasani dhe Huseini e bëri sunet dhe ju servoi ushqim shokëve dhe antarëve të familjes. Ibn Qayyimi thotë, faza obligative për ta bërë fëmiu sunet është para pubertetit. Vjen koha e pubertetit, obligohet që fëmiu ta krijë këtë sunet të Ibrahimit alayhi salatu wassalam. Le të jetë shkolla e parë e fëmijut shtëpia e tij dhe le të jetë mësuesi i parë i fëmijut nana dhe baba i tij. Nëse prindi dëshiron që fëmiu i tij të jetë respektues në jetë, atëherë ai duhet të jetë i respektueshëm ndaj nënës së fëmijës, ndaj antarëve të familjes. E në këtë mënyrë kupton rëndësinë e respektit, edhe fëmiu do bëhet respektues ndaj tjerëve, në veçanti ndaj babës dhe nanës. Por nëse fëmiu sheh babën e jo të respektueshëm ndaj gruas së vet, atëherë është shumë rëndë që fëmiu të bëhet ndryshe nga sjellja e babës dhe nanës. Njëherë një grua shkon dhe i ankohet Hasan al-Basriut se fëmiu i saj nuk është respektues ndaj nanës së vet. Hasan al-Basriu e pyeti, i tha: "O robresha e Allahut, a ja ke mësuar fëmiut tënd moralin? A ke qenë i moralshëm në jetë? A ja ke mësuar leximin e Kuranit?" Tha: "Jo, asgjë si ka mësuar." Tha: "Dëshiron që të jetë i respektueshëm ndaj teje, ndërsa nuk ja ke dhënë moralin përderisa ka qenë i vogël." Shpesh ne ankohemi nga kushtet e vështira. Nuk kam kohë të ri me fëmijën tim. Nuk kam kohë të kushtoj rëndësi edukatës në familjen tim. Nuk kam këtë, nuk kam qatë. Nana e Shafiut radiallahu anhu, pasi që i vdiq buri i saj dhe e la fëmijën jetim, ajo u shpërngul për në Mekë. Dhe gjën e parë që bëri përderisa ishte fëmiu i saj, pra Shafiu radiallahu anhu i vogël, ajo e mori dhe e çonte në për mësime të ndryshme të dietarëve, edhe Shafiu radiallahu anhu në saje të kontributit mundit të nënës së tij, ajo bua dietari i madh. Pra, nëse dëshirojmë që fëmijët tonë të nderuar besimtar të jenë të edukuar, këtë gjë duhet ta kemi parasysh që edukata e fëmijës fillon prej momentit që ai